Do vazhdojmë pa humbur kohë me horoskopin ditor, dashi, mirë po para se të shkojmë me shenjën e dashit, mos të harrojmë që emisionet e drejtë për drejta e kanë këtë pjesën e ngecjes teknike apo atyre siglave të cilat zakonisht do duhet në përcjedhin. Si do qoftë, dashi, me hënën favorizuese do të arrini të merrni rezultate të mira në studime dhe punë, por kjo vlen edhe për dashurinë. Por, këtu do t'ju duhet të përpiqeni të bëni një përpjekje shtesë për të ngrohur raportet në qift, pasi kohët e fundit jeni përfshirë shumë në angazhimet e punës. Demi. Horoskopi për ju sot paraqitet mjaft pozitiv, kjo fal Merkurit i cili ju ndihmon. Sot do të jeni mjaft dinamik dhe krijues dhe kjo do ta bëjë të pamundur që t'ju ndalë euforinë që keni për të përmbushur të gjitha objektivet që i keni vendosur vetës. Dinjakët. Kjo ditë do të jetë mjaft e vështirë për të qëndruar të fokusuar në punë dhe studime. Opozita e Hënës në vendin e parë, por edhe Diedhi dhe Jupiteri do të bëjnë atë veçanërisht të ndjeheni të hutuar. Gaforia. Horoskopi për ditën e sotme parashikon qiellin tuaj astral të dominuar nga disa armiqësitë që nuk ju lejon për të realizuar projekte të menjëhershme. Luani. Sot Venusi ka të ngjarë që t'ju ngadalsoj ritmin duke ju vënë poshtë. Do donit që projektet tuaja të realizoheshin sa më shpejt, por nuk ndodh kështu. Ju duhet të luftoni me disa të papritura. Virgjresha. Dita e sotme do t'jetë një kaos i vërtet, por i vetmi shpëtim. Do t'jetë dashuria. Entuziazmi dhe dëshira për gjërat e reja ju bëjnë një vulkan të vërtet në grupin shoqëror. Peshorja. Horoskopi për sot parashikon një të premte të trazuar. Çdo absurditet i juaj do t'ju shkaktoj tensione dhe mërzitje. Mundohuni të qëndroni të qetë ose të paktën mundohuni për të mos dhënë përgjigje të rrezikshme, pasi nga kjo rrezikoni prishjen në një lidhje të rëndësishme. Akrepi. Me Jupiterin gentil në favorin tuaj, ju ndjeni mjaft të sigurt në planet tuaja financiare. Do të tregoheni konservator në zgjedhjet tuaja dhe nuk do të bëni investime të rrezikshme. Shigjetari, horoskopi për ju sot të përfshin në një ndjenjë konfuzioni. Sot do ta keni të vështirë për të përballur apo për të kryer diçka që keni planifikuar. Edhe në dashuri do të keni të vështirë të gjeni gjuhën e përbashkët dhe kjo do të sjellë tensione me partnerin. Britsjapi. Dite tensionuar kjo e premte për ju, do ta keni mjaft të vështirë për të punuar pasi dashuria kërkon më tepër vëmendje nga ju. Për fat të keq, ju do të vijeni përballë një vështirësie zgjedhje, ku secila palë do të shfaq pa kënaqësitë e saj. Ujori. Horoskopi për këtë premë do të jetë një nga ditët e cila do t'i dedikohet dashurisë. Është e panevojshme të përpiqeni të përqendroheni në gjëra të tjera, pasi në fund gjithmonë do përfundoni duke u kthyer në pikën e fillimit, çështjet e zemrës tuaj. Dhe shenja e fundit peshqit. Nga një punë të suksesshme që do ta realizoni, sot do arrini rezultate të mira dhe kjo do ju lejoj të përqendroheni më shumë në dashurinë dhe familjen. Mundohuni për të krijuar më shumë qetësi, për të qijuar sa më shumë të jetë e mundur dashurinë me njerëzit tuaj të dashur.